Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Hane një luk nga kjo përzjerje, eliminon parazitët, barku në fryr dhe kilet e te përta. Gjdo ku shëndëron të kjetë një trup perfekt, me këmbë të hola, park të shesht, me kratë të tonifikuar. Në këtë video do ju të regojmë se si të arini të realizoni këtë qëllim pa shpenzuar kohë në palestër, për para trajtimeve të dobësimit dhe pa privuar veten nga ushqime tuaja të, të preferuara. Për të pregatitur të përzirje, ju duhen vetëm dy përbërës, limon dhe fara qia. Të dy këto produkte ka në vlera shumë të mdhaja edhe kur kombinohen së bashku, japin më shumë e efekte. Përbërësit që ju duhen janë një gotë me uj, një lukë gjedhe me fara qia, një lukë gjedhe me lënk limoni, një lukë gjedhe me mjalt. Pregatitja bëhet në këtë mënyrë. Vendos një farat e qijas në një gotë me uj dhe e linit të pak të për një orë. I që një farat nga uj dhe i përzjeni me përbërës të tjerë. I dhe një përzjeri në blender dhe e lini për pak sekonda. Konsumon i mëngjes një lunga kjo përzjeri e me stomaku bosh në mënyrë që dhe keni më shumë benefite. Infekcionet e parazitve të zorve nuk janë të radhe në vendin tonë. Sidomos vjeshta dhe dimri janë në periuda ku shfaqen më lartë problemet e parazitve në zorë. Pa pas tërtit e produkteve ushqimore, i gjena e dobet personale, infekcionet, klima e ngroh e kove të fundit, si edhe dhe shfaqen e sëmundjeve të parazitve, kryesisht në zorë. Lambja është ndër parazitët kryesor që ari në trupin e një rjot. parazit shkakton sëmundje që prekin kryesisht zorët dhe rrugët e tretjesë. Parazitët grumullojë në zorë të ola në rrugët e të tëmë ose në zorën e trash, si burim infekcion e shërben, presioni, sidomos i sëmundjeve ose barcëve, kurse për apja bëjë në përmjet rrugëve të ndryshme të ushqimeve të ndotura, të ujit të ndotur, ose në përmjet ndotjes midis disë në rastin e duarve të palara. Cistet e lambjas sa rinë tjetoj në nuj për disa javë dhe janë dhe të qëndrueshme ndaj klorit që përdoret për dizifektimin e ti pas kalimit të një organizmi të ri, cistët kalojnë në stomakun, shumohen dhe grumbullohen në sistemin e zorës të trash. Në regullat e të mthit, gjithashtu mund të keni edhe shumë probleme. Shqetsime që shkaktojnë në parazitët janë të mdhaja, që që janë probleme në aparatin tretës, fryrje, dhimbje barku, ndjesi të shpimit, dhimbje të ulqërës, të përzira, të vjela, shkaktim diareje, disa erë në dit mund të kemi edhe probleme të stomakut. Sinjal alarmi është se diareja nuk përmirësohet nga ilaçet e zakonshme. Parazitët depozitojnë në organizëm shumë probleme, dhe përthithin lëngjet dhe lëndët ushqyese, sidomos ato marrin vitaminën B12. Kjo shkakton këputje të fuqishme dhe të përgjithshme, ndaj edhe ka shumë raste që shkaktohet anemi. Parazitët arrinë të shkaktojnë edhe temperaturë të pazakon të të trupit që mund të qojnë deri në 37.5 grad, gjë që shtrihet se një periule gjatë kohore mund të prek organizmi. Parazitët shkaktojnë në shqecime naturale allergike, madhja të mund të shkaktojnë edhe probleme nervore. Nëse jeni të shqecuar nga shenja të tila, gjëja e parë që duhet të bënja shë analiza e theqeve dhe këshilimi me mje tuaj. Infekcionet mundet edhe të shërohen për mes mjekimeve dhe tjera të këshiluar nga mjeku, të cilat meren edhe nga të gjithë pjestarët e familje suaj. Duhet të tregojë shumë të kujdeshë me peshqirët, mbulesat e shtratit, qërqafët dhe veshjet që bijen në kontakt me personat të prekur nga parazitët. Përveç mjekimeve specifike mjafti rëndësishëm, është të vim mjekimi shenjave të prekje si për shumbo kundur të vjellës, dhimbjeve të barkut, mjekimi me hekur dhe acid folik për korrigjimin anemis e të tjera. Zgjidhja natyrale kundër parazitëve të zorrëve duhet të ndiqni gjithashtu. Kombinimi i qumshit me hudhër është një zgjidhje nga më të forta tradicionale, sidomos kur bëhet fjala për mjekimin e personave me imunitet të dobët. Kombinimi i nxit fuqishëm shërimin dhe lufton parazitët, falë enzimave, antioksidantëve, fosforit dhe vetit antibiotike naturale të hudhërës. Ja, qëfar ju duhet? Gjusëm litri që umë është, djetë thërpi hudhër, një grimë me piper të zi dhe mjaltë. Në një të nxërë hithë një qumë shtën dhe shtoni qërek litri hoj, shtoni hudhërat e shtypura dhe e elini të zjej, përzirën e kombinoni dhe e elini të vloj dhe rësa ta vulloj, i qeni nga zjarë e filtroni dhe e elini të vtohe, shtoni mjaltin dhe piperin. Gjdo di duhet të pini nga 250 ml të këti kombinimi esër në mëngjes, dhe një orë para ushqimit. Trajtimi vazhdojnë për një muaj dhe sa të shikoni përmirësime të plota. Ju mund të zgjithni të përdorni këtë zgjithje, si dhe mund të përdorni edhe teknikat e mjeku të uaj për të trajtuar problemin e parazitve në zonë. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tuot. Edhe pse është normale që parazitët i kemi në trup, është rëndësishme që të pastrojemi për tyre së paku një herë në vit. Nëse jo, atëherë parazitët rriten, shumohen dhe infektojnë të gjithë trupin. Parazitët gjenden kudo, duke filluar nga uji i pishëm, i infektuar deri te ushqimet e pagatuara mirë. Disa parazitë kalojnë gjatë gjithë jetës së tyre ciklin e tyre pa prekur trupin tonë. Por disa edhe mund të sjedhin inflamacione, dhimbje, infekcione dhe së mundit të ndryshme të trupit. Parazitet mund të infektojnë në mushkërit, mëlqi, zemrën, trurin, shtydhën kurizore, gjakun, pankreasin, lëkurën, sëtë, veshka dhe uterusin. Disa studime lidhen edhe me prani në tyre të së mundjeve. Por cilat janë në shenja që mund të keni parazit në trup. Humbje e peshës Shtriret dhe këmbët mund të jenë të prekura sidomos nga ushqime të e jo të mira. Lodhje, duke që nëse parazitët ha në gjithë shka që keni konsumuar, nuk mbetet të për duke konvertuar në energji për trupi. Kjo shëqërojnë me ndjesin e lodhjes, do bësi dhe umbje e energjie. Krimbat gjithashtu mund të prodhojnë në toksina që mund të mos lejojnë në pastrimi organeve tuaja. Edhe nëse flini mirë, ju prapë ndiheni të lodhur. Anemi, duke që nëse ha në shumë ushqimin të uaj, marin edhe nutrientet të tyre dhe shumë shpet mund të kaloni në munges të hekurit. Kjo shëqërojt me dobesi dhe i mjeko kje duar të vtohta, thojnë të brisht e të tjera. Probleme me lëkurën Si ekzema, e këzhe masku që të lëkurës e të tjera, kjo lidhet me toksinat që lirojnë në parazitën në trupin të uaj. Kruaj tjetë ndryshme Por qëfar duhet të konsumoni për të larguar këto parazit që po dëmtoj komplet organizmin të uaj? Filimish drejtojnë në natyres, pasi ato ka të gjitha përgjigje që ju duhe. Hudhra është mbreti për mbytje në parazitve. Nëse, një copë hudur e grini në imët në një gotë me qumësht dhe e linit të mbuluar me kapak të gjithnatës në frigorifer dhe konsumoni në mëngjes esëll, do të luftoni një prej problemeve më të mdaja si që janë parazitët. Përsëritani për një muaj këtë recet duke konsumuar njerë në javë, kjo në varësi të parazitve dhe do të shikoni rezultatet e pabesueshme. Kanela është një erzë mrekulueshme, një antioksidant që zë vend kudo, ma adhjithë në luftë ndaj parazitve. Në këtë rasta jo rekomanduën në formën e vajit, ku në një gotë me uj do të hidhni 2 pika vaj kanela të konsumohet për se të flini gjumë. Mund të përdoret gjithashtu dhe erzaj e rigonit. Nëse hidhni 2 deri në 3 pika vaj rigonit në një, një gotë me uj, ku keni shtrydhur fillimisht lëngu në limonit të freskët dhe konsumoni tre herë në dit për një avë dhe të shikoni për mirësime. Vaj i kokosit ka qindra përdorime duke filluar nga pastrimi dhëmve dhe i të tiroidja. A i stimulon shumë më mirë edhe parazitet. Konsumoni 6 luk gjedhe me vaj kokosi në dit për një a. Shafrani e ndire i së të req edhe në gjyrën, por edhe përfitimet të shumë të qika. Konsumoni shafran me kosë. 5 gram në një gotë kosë gjdo ditë në mënyrë që të parandaloni dhe të trajtoni problemet e parazitve. Përfshinje sa më shumë në dietën të uaj ushqimet dhe farat e linit. Farat qia, panxarin e kuqë, pasi karnë vetit të mira dhe jashtë zakonisht efektive kundër problemeve të parazitve. Vitamina C nuk duhet të mungoj në dietën të uaj ushqimore. Siguroni që të merë një sa më shumë vitaminën C për mes ushqimeve që konsumoni pasi do ju ndihmoj në më shumë në trajtimin e problemit të parazitve. Parazitët janë një nga problemet që shfaqen në rëndom në persona të ndryshëm, por dëmet që ato shkaktojnë janë të mëdha dhe kërkojnë vëmendje. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë bëni like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të duhu.